E përmendë pak diskomfortin e ndjenjat e njëra prej simptomave më të shpeshta dhe gjithashtu urinimi i shpesht. A mund të jetë ndo një forme tjetër e të shprehurit, sepse edhim, përmendoj, a mundet me afektua dhe veshën kjo diçka, sepse urinimi i shpesht nështa dhe pa mundësia për me umbush fshik za mos pëndo ndo një ulqer apo diçka tjetër? Tani... Pasojat. Tani, kur flasim për simptomet të cilat janë të shkaktuar nga një inflamacion i prostatës, i cili mund të vjetë inflamacion akut, do më thonë inflamacion i vrullshëm i shpejt, apo inflamacion kronik, i cili është për kohë të gjatë. Fatmirësisht, inflamacionet akute të prostatës nuk janë shumë të shpesha, por janë më të shpesha në moshën nga mosha 18 vjeçare deri në moshën 50 vjeçare, në moshën domethënë e planifikimit familjar, aktivitetet seksual të shtuar, dhe në këtë moshë janë me një fjalë të janë infeksione urogenitale. Fillimisht mund fillojnë si një infeksion i lehtë urinar, me urinime të shpesha, me ndjekësim, me ndjenjë se spozbrazët urina, por pastaj fillojnë me ethe temperaturë dhe vështërsi shumë e madhe në urinim, e cila shpesher shkon edhe me temperaturë të madhe. Pacientët të tillë janë vërtet pacienta shumë të smut. Domethënë kanë urinojnë me vështirësi, kanë dhëmbje shumë të mëdha në pjesën e fundit të barkit, ndjen se spozbrazin urinës dhe në momentin që vjen te mjeku ti e kupton se ai është bash i smut, ka dhe simptoma të përgjithshme, lodhje, temperaturë, plokshti. Në ekzaminimet që bën, domethënë ti shumë lehtë me analizat e gjakut e konstaton që ai ka rritje të leukociteve, ka leukocite dhe bakterie në urinë, në ultrazonë njëherë kupton që prostata është e rritur, jo normale për atë moshë, dhe kombinimi këtyne analizave të gjakut, simptomeve të pacientit dhe me ultrazonë, vizitës që banë me ultrazonë, e kupton që diagnoza është e qartë. Ka njëherë mjafton një ekzaminimi i vogël, i lehtë digitorektal, të kupton që pacienti ka dhimbje enorme në regionin, do më thonë, për rrëth zorës së trashku, edhe thash prostata është pjesën e poshtë me të fundit barkët para zorës së trashku. Dhe në rastet e tilla, duhet vepruar shpejt. Duhet më njëherë me dhënë me terapi antibiotik, pacientit duhet sigurisht siguruar pushim mjekësor, dhe mas 2-3 dite pacientet me njerë hiqen simptomat e etheve, temperaturë, urinimi fillon me u liru. Dhe pastaj vazhdon trajtimi me antibiotik së paku 2-3 javë dhe prostatiti shërohet. Me gjithat, shërohet prostatiti akut, ndërsa shanca për që ose mundësia për më përatsit në formë kronike, ajo është shumë e madhe. Ma dje kisha thonë se prostatiti kronik është një nga inflamacionet kronike më të shpeshta të njerëzimi. Në këtë rast e gjinia maskullore dhe prostatiti kronike karakterizon recidiviteti, përsëritja e shpesht. Pastaj përcjellja edhe të në qift, edhe të partnerja. Dhe nga njerë është e pa mundur më shëru kjo infekcioni prostatitit pa u konsideru, pa u trajtu qifti. Pacientat me prostatit kronik kryesisht janë pacienta 3, po tham 20-25 vjeqare, dhe në moshën 55-55 vjeqare, dhe ajo është ashka karakterizon ri përsëritja, ri recidiviteti. Cilat janë simptomet? Paka shumë janë të ngjajshme, por nuk ka ethe, nuk ka temperaturë. Pacientat ankohen më tepër në një dhembje, në një diskomfort në pjesën e fundme të barkut, djegësim, pas urinimit, pas aktivitetit seksual, ndjen të parahatis. Shpesherë kjo ka implikime edhe në pjesën psikologike, ka në pjesë edhe në planifikimin familjar, ka implikim edhe në potencë. Pra, diçka që është shumë e bezdisme për pacient, ajo që ka duhet bërë, sigurisht, e para duhet diagnostifikuar. Duhet diagnostifikuar me pa, a është prostatit kronik, i cili, me gjithat, ekziston dy forme të prostatitit kronik, njëri është prostatit kronik bakterial, tipik inflamator, të më zonë që u përcjell me infekcione, qoftë me Escherichia coli, qoftë me bakterit tjera, dhe ky tip i prostatitit zakonisht trajtohet duke e diagnostifikuar fillimisht bakterien, dhe diagnostifimi zakonisht me analizën e urinokulturën dhe spermokulturën, sidomos analiza spermokulturës është analiza kryesore në rastin konkret, dhe nëse pacienti është diagnostifikuar me diagnostë prostatitit kronik, bakterial, atër trajtimi duhet jetë së paku 3 javë me antibiotik. Pra së paku 3 javë me antibiotik, pasi që ndoshta vetëm infekcionet në eshtra,
janë infekcionet të cilat duhet trajtimi me antibiotik kohë të gjatë, pas saj infekcionet e prostatës janë që kërkojnë kohë gjatë antibiotik. Pra minimum jo 3 javë, në disa raste edhe 6 javë. E dyta, përveç trajtimit me antibiotik, duhet diagnostifikuar për mundësinë e inflamacionit edhe ose infekcionit edhe të partnerja. Pasi që infekcionit mund të bartë. Abortët. Absolutisht. Këtu janë infekcionit që bartën. Nëse flasëm për infekcionin urinar nuk bartët të partnerja, por inflamacionit genitale, ato bartën. Prandaj kërkohet trajtimi, diagnostifikimi për një infekcion urogenital edhe i partnerës, trajtimi i çiftit dhe sigurisht aktivitetet. Pra dispozitat e shërimit edhe te bashkëshort janë këtë rast janë të lehta. Absolutisht te femrat infeksioni shërohet më shpejt. Por edhe këtu duhet pasur kujdes që gjatë trajtimit të çiftit aktivitetet seksuale ose duhet të ndërprera ose të janë të mbrojtura për shkak të mundësisë së bartjes infeksionit nga një partner te partneri tjetër. Duke pas parasysh që prostatiti kronik ka impakt edhe në potencën të meshkujt, po ka potencë ndikim shumë në planifikimin familjar, i cili sot në Kosovë konsideroj që planifikimi familjar është një sfidë shumë e madhe, pasi që shumica e çifteve e kanë të vështirë arritjen e krijimit të familjes. Trajtimi i infeksioneve urogenitale, qoftë me ato bakterie, qoftë edhe infeksioneve tjera që të cilët vinë me klamidje, me ureaplazë, me mikoplazm, është një faktor shumë i rëndësishëm në arritjen e qëllimeve për planifikim familjar. Dhe në, më më thonë, nga numri madh i pacientëve që trajtojmë në vite hospital, për qoftë vetëm për prostatit kronik, po edhe për prostatit kronik i cili është ndikuar edhe të çiftet të cilat u planifiku, të them se trajtimi këtyre rasteve në shumicën e rasteve ka pas sukses dhe janë shumë pacientët të tillë janë shumë falënderues.